Rikthehemi në rrethor, flasim pak për vetminë e kryeministit, i cili jo më larg se dje ka thuajse kërcënuar apatinë të vetëve për situatën temi jo dhe fort pozitive të krijuar gjatë fundjavës pas arrestimeve të SPAK në Tiranë për incineratorin e kryeqytetit. Ai sa i ka kërcënuar ata, thash thuhet në kuadrin një batute, por ai është batuta apo jo, ai që ka bërë Rama duke i thënë zgjedhje pranverën e ardhshme, cilat ju, shumica juve do të shikoni nga ekrani televizorit. Pra një mesaj i shartë për një spastrim total të forumeve drejtuese të grupit parlamentar socialist. Këndirë. Sokol, nëse më lejon fare shkurt, me që hyn reklamat, dohet të rikujtoj diçka që lidhet me atë gjitha zhej, që është rizikojmë të ngelemi pa opozitë, dhe kjo është konstatimi drejt. Po pse? Unë mendoj që arsyeja përgjigje e kësaj pyetje, ne na çon tek rrënja e problemit. Pse ka hyrë sot drejtësia dhe po krijon gjithë këto mishmash? Sepse në thelb, kemi pas 30 vjet pa ndëshkueshmëri. Partit nuk kanë menduar për një plan B. Liderët e partive, historike, nuk e kanë menduar që dikur do t'ikin. Dhe shikoni sa keq ndjehet, PD-ja sot, po edhe ish-LSI-ja. Ndërkohë që PS-ja, e para ajer konsumon pushtetin dhe është më komode gjithsesi, sa ai që është më i kalit, është më komod sa ai që është në këmbë. Dhe kjo dihet, ti jep janë avantazhet e pushtetit. Por e dyta, PS-ja kemi thënë deri në mërzi, që PS-ja është në rotacion e dytë. Rama nuk është kryetari historik i partisë. Nano ka ikur në moshën 53 vjeçare në 2005. Ndërkohë që LSI-ja ndroi emrin, Ilir Meta mezi priti që të mbaroj mandatin e presidentit, që të rikthehet në parti duke i hapur të tretën. Po, dhe nuk bëj fjalë që ai do të jetë, dhe askush nuk mendon ditën që do të vi natyrshëm dhe në mënyrë fiziologjike që unë duhet largohem, se ka një largim. Kariera politike është tamam. Kam shumë që Rama nuk po mendon largimin, ëh? Jo, nuk e kam ke Rama, unë po them për në jo të vetin. M'fal se ajo pastaj hym ke patologjia e Ramës, e cila është veçantë. Por po them për këta dy zotrit që janë edhe pak më të hershëm ja 7-8 vjet në karrierën politike së Rama, sepse këtu gjithmonë është ajo stacioni i parë i autobusit që ka rëndësi. Kur i ke hipur këtë autobusi pra karrierës politike? Këtu kemi dy krer partish, janë Berisha dhe Meta që sot diskutojmë më shumë ti, të cilët realisht kanë një karierë të stër zgjatur politike dhe nuk është normale që ndrosh ka gjatë. Këtu po futet dhe Rama gradualisht, ndërkohë që vetë PS-ja, tabun e kryetarit historik ka sa bën, 2005-2023 bën 18 vjet që e ka te kaluar. Ndërkohë që këto parti ende duhet mendojnë se çdo të bëjnë kur të rriten. Po doja dhe Partia e Lirisë. Rama thonë jo? Rama, po, që ta stilim ke Rama tani, Rama nuk mund tjetë i shkëputur nga konteksti, nga ky kontekst që ne po bisedojmë, sepse është politika është i bursë, kushdo ka vlerë në vetë. Dhe vlera si të thua është arrijet për mes konfrontimit, garas me atë që ke përbalë. Rama ka 11 vjetë në pushtet dhe a i ka diagnozat tjera nga ato që ka Berisha dhe Meta. Por nuk do të thotë se nuk i ka diagnozat. Më e goditura nga fenomeni SPAK është vetë PS-ja, le ta kujtojmë. Opozita është i goditur në nivel të lartë me Berishën. Por krau tjetër është i goditur masivisht, 11 apo 12 zyrtar të lartë, ish ministra, krerë bashkisë prafund, deputet. Atëherë që ta çojmë pak tek mentori, a ndikon dhe fakti që shumë nga këto temi çështje penale për cilat sot hetohen zyrtarët dhe ish-zyrtarët të mashtrancës, lidhen edhe me faktin se nga 2019-a e këtej temi praktikisht në nivel lokal, në nivel qendror, socialistët qeverisën pa opozitë. Sigurisht, domethënë, është një degenerim klasik pushteti, pra një forcë politike që është prej 8 vjetësh, domethënë, dy mandate është plot, dy mandate gjysmë. Disa kryetarë bashkisht mund të kenë edhe më shumë se sa dy mandate, kështu që në mungesë një kontrolli dialektik të opozitës, ka ndodhur degenerim i përmasa të tilla siç është ajo që vihet re në disa prej çështjeve, domethënë, kur ata që kanë vjedhur nuk janë përpjekur për të fshehur holësit, apo jo, kanë qenë shumë dukshëm në qëllimet e tyre grabitëse. Sigurisht, do duhet të përflisim pak për para për punën e opozitës. Ajo që po ndodhë, nuk është tjesht dhe vetëm mu përshka këti fuqizimit të shumicë, po është edhe përshka këtë që largimi i bashës, të pak të mprej pjesë kohë, e ka bërë që partijet të coptohet në tresh, dhe më thënë dhe Basha vërtet mund të duket tani si kur ka një pjesë më të vogë, sepse a i qëllimisht
ka shkarkuar nga vetëja një pjesë mirë të atyre që janë grupi Bardit apo grupi i Berishës, cilë të din pra se në asnjë mënyrë nuk do të jenë nën logon e Bashkisë. Pra ka formalizuar largimin e tyre, sa dhe që një grupi vetë. Në momentin kur 27 ditor të konfirmohet eventualisht çështja e logos, atëherë mund të kemi dinamik tjetër. Gjithë ajo mungesa seriozitet që vjen tren sallë në parlament tek opozita që hedh karrige, ndez flakadan, një skenar që mund të kemi një mund të kemi një riorientim të ri diskursi serioz opozitës. Kush do të ketë logo? Por pritet një surprizë mentor, të lutem. Jetë që do rikonfirmohet. Po pra ato. Që vula është për Bashën. Ato pra. Po mund të kemi dinamik të re pra. Cila dinamik e re? Dinamika e që sa është loga më e fuqishme, legale, mungesë të rëmurjes nga ana e foltore, se hum liderin dhe ka shumicë të deputetëve të prerëshuar, mund kemi rikthimin e një opozite normale në Burgosja e Berishës, po. Pra, sqarim, mund të ndërkallem në bisedë. Po, po, po. Pra, izolimi Berishës, se më vjenon të Burgosja, së është mirë. Izolimi Berishës ka njëra në. Ti si jasë për izolim, bile. Falë, unë i morat të lidhura, unë i morat të lidhura, zhe. Për mirë, dakor, të shpjesh prapë, jese si mirë, ngrotë, mirë, nuk është kej. Por, dhe papë se prapë, është përrim liria. Nesë, disa është i pafajshëm kundrejt një vendimit të formës për e, është i prezumuar i pafajshëm. Pa tjede. Ok. Pa tjede. Pa unë përmarë pjesën e prezumimit të i pafajshëm. Një shqipojnë në kafas. Tani, pilove martirizimin, direkt. Ok. Vidje, shkojnë ka pasë, e shkua akoma. E kemi dhe atët, e kemi dhe atët asë tjera. Tari, vidje është kjotë, me gjithë do këtëshim kërama, por... Po, atëse unë këtë dohet, oja, të shkrimi që ti ke bërë, që kjo është për mua, kjo është nërkallja, me ti situatës së mëshërancës, mas 2019-ës, dhe asaj që ti ke shkuar pako më parë për Republikën e Spaku. Republikën e Spaku, që rama, në kongres ta nuk ka Republikë Spaku, ka Republikë Shqipërisë. Republika e Spakut është vetëm opozitë, Republika e Spakut është një provokacion, është një metaforë. Pra të më thënë, se të është normalisht, sa ka futur në Burgë Spaku, si ka futur opozita. Pra, sa ka dëmtuar majorancën Spaku, nuk ka dëmtuar opozita. Sigurisht. Sa, sigurisht që vetë opozita është super dëmtuar nga Spaku, për të është i loj karme, bë skapi, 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 e kapi. Të është më deli kisha me këtë shprejnë të se shatë se buri, imitojnë në ramë, nuk e gjeni shkollë një njëju më të madhë moshtë, imitojnë një më të ri. Sa i, ishe Robert Cukshakizi, kështë të batutat. Në nështë kjo forma populiste, që ta kuptoj dhe a i tjeti në birra Ritler, sa qishët dhe birra dhe të kuptoj që... Lull Brava, përshma se ajo shumë e burë, e të burë. Shë burë, ajo shë burë. Të përqenë të? Po. Po Lull Pengu? Ja. Amin. Mua së më përqenë Brava, së më përqenë aspekt. Lull Brava ishë shumë këtë. Sepse duke si i vetëmi person i shqetsuar, a i që thotë Minxhozi, që shikon pak për te realitetit të pushtetit apëthuese absolutë. Rama ka një gjithë shumë të madhe me vete, që është pushtetit. Dhe pushtetit është një tokë pjellore se vila shpalimit. Pa i mund të riprodhoj në generatat të tëra. Po, duke sigur, i ka filluar të bjerë kërë alarme. Ti bjenë orkestrës. Duke sigur ka filluar të bjerë kërë alarme. Sepse a i po kupton një gjë. Ka te për ko, që po kultivon, fitanishte që janë bërpem, që janë plot me darda dhe ato i hanë dardat braba kurizit ati, dhe në gjithë të dardhishte të madhe, shëpë dhe pem të kalbura, të cilat aje duhet i shkundit, duhet i shëroj dhe duhet madhe përgjësit. Do duhet të dishte fare pasens që kërë me këto sondaje që i ka, dhe kërë një emision vete, pse Rama vazhdo të ketë sondaje në favor, me këto sondaje që i ka, me këto opozitet soptuar, marë i të shkundi këta dardarët, ta dardat që hanë braba vetë, të kryoj një staf të ri përfajsues, të virgjër, të pasët, bukur, filizat të ri, sigurisht me në një tradicionalist të mes, dhe të shkët parahitet. Pra, a i nuk është vetëm, ka pushtetin, dhe pushtetin është një generator energjie pa fund. Vetëm do ngeni këta. Zotrit që vjen kërëministri, dhe skandalot zë vjen kërëministri, është duke të sigurisht a i në halë, vjen kërëministri dhe nuk vjen deputet, vjen braba kërëministrit. Ska sens. Kjo s'ka kutëri. Dhe revolta e Ramës është e qarë, sepse a i në zdo loj halë që ata kanë, dhe i presipër dhe i mbronë. Pra a i nuk mund të bajnë bikuris. Dhe dardat e hajnë të tjera.
Presupozohet. Presupozohet. Arka me darda, jo Coca-Cola. Arka tëra, po mentor po. Jo, po thoya që ne duke qenë gazetar me eksperiencë, kemi gatshme disa prej këtyre metaforave që kemi përdor apo që i huazojmë nga zhvillime paralele në vende të tjera. Republika e duarve të pastra, domthonjë që është ai shndrimi madh që ndodhi në Itali që i dha fund asaj qeverisës bilet aty brezit vjetër politikanë do të ishin të 70 vjetër. I dha brezit vjetër, po nuk është se e zëvendësoi me diçka. Po nuk ka zënë vend ende, nuk ka zënë vend ende, domethënë ajo. Akoma s'ka zënë vend. Po ushtuan krizat qeveritare, nuk kemi, megjithatë kemi ndryshim partisë parë vazhdimisht, PSY-e tani partia e Melonit. Forca Italia, pra kemi ndryshim, ende pra, Italia është në një lloj periudhe tranzicioni, por ne kemi edhe figura të tjera, ose shpreha të tjera të figurshme, se për hir të vërtetës, qoftë Rama, qoftë Berisha janë shkrimtar në potencë ose shkrimtar dështuar që janë qasur politikën. Qoftë mbani mend me që ju përdor të metaforën e vetmisë, ka një shprehje diku të Ramës se thoshte mos kujtoni që atje pushtet, ndëtia pushtet në detyrë të lartë. Është ka që thjesht, do më thënë, ka edhe jo të vetmin e vetë. Ma ka thënë mua në intervjis, po, zede dhe 2021. Po, pra, që, pra, edhe ti, ndoshta atë këshën mënd, atë që punën e vetmis, po, ajo që është, ajo që duket që është e qartë, është që Rama vazhdon të ruaj kuotat larta, sepse aji në një situatë vështirë si kjo, ka rritur që edhe në përmjet fuqisë ti komunikative, ndoshta edhe përshkakt në një loj mandatit të imunitetit nënkuptuar personal, që të tregoj se gjithçka po ndodhë, gjithçka që nuk e prek atë e pare.